Në portin e Durrësit u zhvillua ceremonia për cilje se kontingentit të 12 të forcës detare, i tili do të kryje misionin e ti të rallës në detin e gjë. Në këtë ceremoni, ishin të pranishëm, zëvëndës Ministri Mbrojtjes Petro Koqi, zëvëndës Shefi i Shtabit të Përgjithshëm të Forcës Armatosur, General Brigade Manushaj Qesheu, zëvëndës Komandanti i Forcës Detare, Kapiteni Rangu të Parë Artur Meqollari, General dhe ushtarak të tjerë të lartë të forcave të armatosura, përfaqësues të pushtetit vendor si dhe familjare të afër. Zëvëndës Ministri Mbrojtjes Petro Koqi, gjatë fjalës së tij, vlerësoi këtë mision fisnik paqëruajtës. Shqipëria kontribuon, si që theksova dhe më lartë, në Afganistan, por edhe në vëndet tjera, duke dëshmuar se ajo është eksportuse e siguris dhe jo importuse si që ka qënë vite të dikurshme. Dhe kjo natyrisht merit e qeverive të Republikës Shqipëris që ka vendosur politikisht pjesmarin në këto misione, por pa dyshim është merit e kurajut dhe sakrificës së ushtarakëve tanë që në rastet caktuara kanë dhënë edhe jetën si që kanë qënë ato të efektivit feti vogli në Afganistan. Por ne dim që misionet detar janë edhe më delikate, janë edhe më të vështira dhe dua t'i shpreh mirënjohjen të gjithë atyre që kanë qënë pjesë e këtyre misioneve deri tani dhe t'i uroj sukses misionit dhe kontingjentit të 12 që niset për në detin e Gjë. Kontingjenti 12 i forcës detare përbohet nga 21 trupa dhe gjatë qëndrimit rëmujor do të kryej detyra speciale që lidhen me ruajtjen dhe sigurimin e bazës ushtarake përmes shërbimit në vendroje dhe patrullimit me automjete, shërbimin pranë komandës së forcës, ruajtjen e depove të armatimit, sigurimin e bazës logjistike, si dhe sigurimin dhe shoqërimin e personelit. Ceremonia u mbyll me dorëzimin e flamurit kombëtar dhe një foto të përbashkët.